fundi i Marsit do t'a gjej Kosovën me qeveri të re. E pas kësaj pritet të zgjidhet presidenti vendit. Të pak të nky është plani i partis fituese të zgjedhjeve të 14 shkurtit, të cilin e shpalosi antarja kryesisë vetëvendosjes Albulena Haxhiu. Ajo është e bindur se partia e saj nuk do t'a ketë problem t'i bëjë numrat për votim të Albin Kurtit kryeministër. Ky fundit dhe kandidatura Vjosa Osmanit për presidente janë emrat e vetëm për poste shtetërore aktualisht. Nuk dihen ende emrat e zëvendës kryeministrave apo emrat e ministrave apo ministreve, dhe besoj që shumë shpejt ajo do të bëhet publike. Haxhiu t'ju mohua gara për deputete për shkak se ka dënim nga gjykata në 3 vjetët e fundit. Por kjo mund të marë post ministror ashtu si në qeverin Kurti 1, gjë për të cilën shprehet e gatshme. Ish ministri a drejtësis pret që opozita të qëndrojnë në sal për votimin e presidentit, andaj tregon se pas konstituimit të kuvendit do të ketë takime ndërmjet partive. Pa dyshim që ne do të kemi, si me thënë, komunikime tona me ato subjekte, sepse nuk do të shkojmë sans me një farë arrogance. Zgjedhja presidentit dhe situata pandemike janë dy arsyet që, si pas Haxhiut, institucionet duhet të krijohen sa më shpejt.